Përshëndes, jemi në emisionin në Box to Box, do të flasim ditën e sotme për investimet. Në pjesën e parë do të diskutojmë mbi interesin e sipërmarrjeve gjermane për të investuar në vendin tonë, ndërsa në pjesën e dytë do të ndalemi tek investimet dhe shkëmbimi tregtar ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës. Pa humbur kohë, duhet prezantoj të ftuarin e parë, është drejtori ekzekutiv i Shoqatës Gjermane të Industrisë dhe Tregtisë, zoti Bledar Mankollari. Zoti Mankollari, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Sa atraktive është Shqipëria në sytë e investitorve gjermanë? Është e rëndësishme ta nisim kështu për të kuptuar se sa interes kanë sipërmarrjet gjermane për të investuar në Shqipëri dhe për të kuptuar edhe klimën aktuale, pra të bërit biznes. Atëherë, normalisht këtu duhet ta lidhim me pjesën se çfarë ofron Shqipëria për këto biznese. Dhe Shqipëria deri të themi para pak vitesh ka qenë interesante për fuqinë punëtore. Gjë e cila deri diku ka ndryshuar, për shkak edhe të mungesës fuqisë punëtore këtu, edhe për një strukturë të lëvizjes së pagave. Pra ajo që ka përbër avantazh disa vite më parë, tani është një mungesë, përbën disa avantazh për Shqipërinë, sepse ne vuajmë aktualisht mungesën e fuqisë punëtore. Po, mund të flasim që pas vitit, themi, mbas pandemisë, ka pasur një ndryshim, ka mungesë të fuqisë punëtore edhe për bizneset që janë këtu në treg, dhe kjo deri diku, të themi për sektor të cilët synonin fuqi punëtore të lirë, nuk është më atraktive Shqipëria, ka interesat sektorve të tjerë, si për shembull IT-a, ku pagat janë pak më të larta, dhe ky sektor është interesant akoma për kompanitë gjermane. Fuqia punëtore është një nga burimet kryesore pse është interesante Shqipëria, por ka edhe faktorë të tjerë. Pra, burimet natyrore, ka të bëj me pjesën e sektorve të logistikës, ka të bëj me, dhe më dhe në qëfar është interesante që ofron Shqipëria për kompanit gjermane, janë edhe, themi, burimet natyrore të tipit pozicionin geografik, dielli, turizmi, pra këta janë sektorët që janë interesant për kompanit gjermane. Përmendët mungesën e fuqisë punëtore dhe faktin që e vuajnë disa sektorë, cilët janë ata sektorë, pra që e vuajnë më tepër mungesën e fuqisë punëtore? Janë bizneset të cilat në synimin e tyre kryesor e shikuan, e pan Shqipërinë si një vend ku mund të vendosnin bizneset e tyre me qëllimin e shfrytëzimit të fuqisë lirë punëtore. Pra këtu mund të flasim për fasonët, për industrinë e tekstilit, këpucëve, deri diku dhe industria e automobilistikës, pra po flasim për industri të lehtë. Po thoni, aty ku është i përqëndruar, pra ku është i përqëndruar biznesi gjerman, këto janë si përmarjet aktuale? Pra të përqëndruara në këto fusha? Jo, nuk janë gjitha bizneset gjermane, nuk janë të përqendruar vetëm në këto fusha, por ishin këto sektor që vuajnë mungesën e fuqisë punëtore. Për momentin këto ishin sektorët që vuajnë mungesën e fuqisë punëtore, por sigurisht bizneset gjermane janë edhe në sektor tjerë, siç e përmenda më parë, në sektorin e logjistikës, në real estate, në ndërtim, në shërbime, në IT, pra ka edhe sektor të tjerë, por të cilët nuk vuajnë aq sa sektorët që rëndita më parë në lidhje me fuqinë punëtore. Ndërkohë, çfarë i favorizon në ushtrimin e aktivitetit, sepse duat ndalem edhe te këto paketat fiskale apo politikat që ndërmerë qeveria? Edhe njërë, ato që shofin si përparësi në një vënd caktuar, unë shof që më përpara kishte të bënte me fuqinë e lirë punëtore, tashmë ka të bëjë me përparësitë të tjera që Shqipëria ofron dhe një nga përparësitë është pozicioni gjeografik. Nëse futemi në sektorin e shërbimeve, për shembull në IT, pozicioni gjeografik i Shqipërisë që nuk është larg nga themi nga tregu perëndimor Gjermani, Francë, nga Bashkimi Evropian, e bën deri diku atraktive Shqipërinë për investime në këto sektor. Pra shërben edhe si një lidhse, le të themi. Po. Edhe gjeografikisht është më afër vendeve të Bashkimit Evropian. Ndërkohë, si ka qenë trendi i investimeve, pra vitet e fundit kemi një rritje, një rënje të investimeve gjermane, si shihet kjo nga shoqata juaj?
Trendi ka qenë në ulje, nuk kemi pasur shumë investime të mëdha, por edhe të vogla, kemi pasur edhe njëherë në sektorin e IT-s, kompani të vogla kanë themeluar bizneset e tyre në Shqipëri dhe ofrojnë pra kompani të themi 15-20 persona në zhvillim e softuerësh. Në përgjithësi trendi ka qenë në ulje, kjo ka të bëj jo vetëm me mungesën e fuqisë punëtore në Shqipëri, por ka të bëj për mendimin tim edhe pak me situatën ekonomike në Gjermani. Pra nuk e lidhni me realitetin ekonomik, social apo politik në Shqipëri, por me ato që po ndodh aktualisht në Gjermani. Ka të bëj dhe mendoj që kryesisht është faktori kryesor që sa të themi për momentin po mendojnë kompanitë gjermane të ekspandojnë jashtë Gjermanisë dhe ky trend ka rënë në përgjithësi në të gjithë vendet, themi edhe në vendet tona të rajonit që janë deri diku themi vende konkurrente. Për sa i përket thithjes së këtyre investimeve. Ndërkohë, her pas here shqetësim për investitorët e huaj janë pa diskutim edhe ndryshimet e shpeshta fiskale. Si përcillen këto nga investitorët gjerman? Ndryshimet fiskale janë ndryshimet e shpeshta fiskale janë negative jo vetëm për investitorët gjerman, edhe për kompanitë shqiptare. Në përgjithësi biznesi nuk e dëshiron këtë lloj ndryshimi, kjo ka të bëjë shumë me kosto, me risk, me kredit, me gjithë business planin që një kompani bën përpara se të investojë. Por në këto kjo sjell diçka për sa i përket kompanive gjermane dhe kompanive tuaja në përgjithësi. Nëse shohin një ambient ku ligjet apo rregullat fiskale ndryshojnë kaq shpejt, ata e thjesht e kategorizojnë me një risk pak më të lartë. Dhe aty stepen përsa i përket investimeve, përsa i përket strategjisë të tyre afatgjate për qëndruar në Shqipëri. Dhe kjo bën uljen në përgjithësit, ose bën edhe deri diku dhe filtrimin e sektorve të caktuar, që nuk e mbajnë këtë risk dhe vinë kompani që janë më dinamike, më fleksibël, apo që shofin një fitim të shpejt, të shkurtër, brënda këtyre periudave të ndryshimit të rregullave fiskale. Ndërkohë shqetësim po ashtu, mbetet edhe korrupsioni, mungesa e transparencës, konkurenca jo e ndershme. Mendoni që janë adresuar si që duhet këto shqetësime që ngrihen her pas here nga dhomat e tregtis apo shoqatat e biznesit që operojnë në Shqipëri? Ky është një debat i vazhdueshëm, ne si dhoma vazhdojmë të bëjmë punën tonë, adresojmë problematikat tona tek të themi tek veshët e qeverisë, se sa dëgjohen ato, kemi pasur themi raste pozitive, kemi pasur dhe raste negative ku nuk dëgjohen. Janë pika të cilat ne po mund të vi pak. Janë pika të cilat ne vazhdimisht i flasim dhe i flasim me përfaqësues qeverisë, por që shpeshherë kjo shkon siç kemi folur edhe përpara, gjithmonë në drejtim të rregullimit të tregjeve dhe jo deregullimit, e cila i jep edhe pak më shumë hapësirë, i jep më shumë hapësirë bizneseve për të operuar në tregun shqiptar. Tani raste negative po flas në kuptimin kur nëse flasim për shembull për konsultimin publik, ne bëjmë komentet tona për pothuajse çdo ligj i cili hidhet në platformë dhe priten komentet nga pjesa e përfaqësisë së biznesit dhe ne shpeshherë nuk marrim përgjigje në këto përsa i përket komenteve që përfaqësitë e bizneseve bëjnë në këto platforma dhe shpeshherë ligjet kalojnë pa marrë parasysh komenti apo themi kritika pozitive që biznesi bën për të bërë ndryshimet e duhura për ta bërë ligjin më të aplikueshëm, më operativ dhe më të mirë për të dyja palët, si për qeverinë, ashtu edhe për biznesin. E qartë, ndërkohë janë marrë disa nisma së fundmi nga qeveria, është ajo për ndryshimet në ligjin për pasuritë e paluajtshme, ku parashikohet një rritje e taksës për banesat, por edhe për tokat, qoftë ato tua dhe tokat bujqësore. Parashikohet një rritje e taksës së banesës nga 0.1-0.3% nga 0.05 që është aktualisht. Ndërkohë ka ndryshuar edhe çmimet e referencës, çka e bën këtë tarif, le të themi më të lartë këtë detyrim për
për qytetarët. Si, cili është qëndrimi, më sakt, i shoqatës gjermane të industrisë dhe tregtisë mbi këtë nismë, por edhe nismën për sigurimin e banesave nga tërmeti? Atëre këtu duhet flasim besoj në dy rafshe. Nëse flasim si biznes, se po porriten edhe për banesat, për banim, pra bëhet fjalë edhe për publikun, për konsumatorin. Nëse flasim si biznes, normalisht rritja e taksave nuk është asnjëherë e mirë në kuptimin e përqasjes që ka biznesi. Por në fund fundit, thjesht ndryshimi i shpeshtë i rregullave është ajo që çka e shqetëson biznesin, sepse në fund fare biznesi bën një plan biznes të cilin e kalkulon dhe del në përfundimet e veta të investoj apo jo në këtë treg. Pra ndryshimet e rregullave është problematika kryesore. Nga njëra anë, nga ana tjetër, unë besoj që trajtimi i Shqipërisë në të gjithë gjeografinë e vetë si një struktur të themi e cila ka të njëjtë nivel ekonomik në të gjitha pjesët e veta nuk është i saktë dhe nuk është i rregullt. Nëse flasim për Tiranën, ta krahasojmë me rrethe Kukës, Korçë, Devoll, besoj që duhet kishte ndryshime për sa i përket ose ndryshe shkallëzim për sa i përket taksimit në të gjitha nivelet, ashtu edhe për taksën e banesave. Pra thjesht trajtimi i Shqipërisë. Ju gjykoni që do të ishte udhës një taksimi diferencuar? Po, mendoj që duhet shkojmë në atë drejtim, pasi edhe zhvillimi ekonomik në Shqipëri nuk ka shkuar i gjithë paralel si në Tiranë, ashtu edhe në rrethet e tjera. Dhe mendoj që kjo do ishte një lëvizje, një përqasje e zgjuar nga ana e qeverisë, që këtë lloj trajtimi ta bënte në bazë të ECS, pra në bazë të zhvillimit ekonomik, ku themi çdo qark ka ata apo çdo qark ka apo çdo qark pretendon të ketë një zhvillim të caktuar ekonomik. Po sa i takon nismës për sigurimin e banesave nga tërmeti? Mendoj që këto gjëra duhet rregullohen nga tregu privat dhe jo nga shteti, nëse e pyet biznesi në këtë drejtim. Pra tregu privat e përcakton. Në momentin që kemi ndodhisit të 2019-ës, ku shteti ndërhyr, pavarësisht se aty nuk kishte patur një sigurim nga këto banesa, kam përshtypjen nga kjo përvoj shteti del edhe në përfundimin e sigurimit të detyruar, i cili mendoj që mund të bëhej shumë mirë nga kompanitë private që ekzistojnë në tregun shqiptar, dhe mund të shkonte pak a shumë në një drejtim të tipit si që kemi sigurimin detyruar të makinave. Pra, pak krijuar ajo që nuk pajtohen ekspertët është fakti që kjo skem do tjetë e detyrueshme për qytetarët. Gjykoni që duhet jetë e tillë dhe është e nevojshme një sigurim nga tërmeti, pra në kushtet kur ka edhe fatkeqësi të tjera natyrore më të shpeshta, si që janë përmbytjet. Atëre, edhe njërë, parimisht, nëse publiku shqiptar, mbas një tërmeti, kërkon shtetit shqiptar t'i gjej zgjidhje për efektet që i ka dhënë tërmeti, atëre mendoj që kjo ka qenë përqasja, që shtetit shqiptar ka thënë po, ne jemi detyruar t'ju rekuperojmë ju banesat, por kjo duhet në të ardhmen duhet paraprihet me një sigurim të detyruar. Çfarë desha të thosha ishte që ky sigurimi detyruar nuk duhet bëhet patjetër nga një agjenci shtetërore, por mund të rregullohet ashtu siç është rregulluar sigurimi i makinave. Pra kemi sigurim të detyruar të makinave, por jo nga një agjenci shtetërore, e cila do akumuloj lekët dhe do i menaxhoj ato. Por mund të bëhet nga kompanitë private, siç bëhet dhe sigurimi i makinave private. E qartë. Ndërkohë, jemi para hartimit, le themi, të paketës fiskale për vitin që vjen. Cilat janë sugjerimet apo rekomandimet e shoqatës gjermane të tregtisë dhe industrisë? Për sa i përket fiskut, ne komentet tona i kemi çuar dhe i çojmë gjithmonë. Disa janë marrë parasysh, disa jo. Cilat janë marrë dhe cilat jo? Të detajuar atëshi, kemi më shumë komentet tona kanë qenë në drejtim të bërit të ligjit më të aplikushëm dhe nuk kemi futur të pjesa e pra zbatueshmërisë të ligjit në vetvete dhe nuk kemi futur në shifra, sepse në fund fundit edhe qeveria
na përgjigjet me pjesën që ne jemi një qeveri e majtë dhe këto janë politikat që ne duam të aplikojmë dhe për këto kemi marrë dhe votën. Ne kemi qenë shumë domethënë konstruktiv për sa i përket pjesës së zbatueshmërisë ligjit dhe të rregullave. Kjo ka qenë përqasja jonë. Po të kthehemi përsëri, është e njëjta gjë. Bërja na është bërë rutinë nxjerrja vit për vit të paketave të reja fiskale, e cila deri diku dhe bizneset i step për sa i përket çfarë do ndodhi tani, çfarë lloj rregullash të reja do dalin. Un kam hyrë shumë thellë exit strategji që fola pak më përpara, strategjinë e daljes së bizneseve për t'u larguar, për mbyllur biznesin këtu. Pra këto i bëjnë bizneset të pasigurta për të vazhduar për të rritur investimet e tyre këtu në këtë vend. Ka problematika lidhur me daljen e biznesit, pra shkëputjen e aktivitetit në Shqipëri? Kjo ishte ajo që thash pak më përpara, që nëse ka ndryshime të shpeshta të rregullave, bizneset të paktën e huaja që vijnë dhe kanë alternativa të tjera, nuk po flasim për bizneset shqiptare, e konsiderojnë strategjinë e tyre të daljes sa më shpejt. Dhe kjo i çon që të mos bëjnë investime të plota, të thella, strategji afat mesme apo afat gjata për të investuar në vend. Duke parë që kjo ndryshëshmëri që vjen shumë e shpejt për sa i përket rregullave, deri diku i bën edhe të jenë shumë të kujdesshëm edhe në investimet e tyre. Ndërkohë, çfarë keni propozuar tjetër, le të themi, apo tek paketa e rekomandimeve që keni dorëzuar së paku për këtë vit? Për këtë vit nuk kemi bërë rekomandime, nuk kemi parë akoma një draft mirëfillt, që mendoj që mund të dali ndoshta në muajin nëntor, nëse do dali. Nëse është vetëm pjesa e rritjes së tarifave pra pjesa e sigurimit dhe taksës së banesave, mendoj që aty deri diku janë ezauruar ato komentet tona që janë bërë dhe kanë shkuar në këtë drejtim. Po sa i takon, nëse do flisim për një kërkesë imediate që mund të kenë investitorët gjerman, cila do të ishte ajo? Fuqia punëtore. Fuqia punëtore. Fuqia punëtore, të paktën për bizneset që janë në treg, kanë po hasin mungesa në fuqi punëtore. Mendoni që duhen hartuar politika lidhur me mungesën e fuqisë punëtore? Sigurisht, politika që mund të shërbejë në afatgjatë për zgjidhjen e problemit. Ka shumë hapësira për të ndërhyrë në këtë drejtim, sigurisht. Një nga hapësirat që folëm ishte duhet bërë një përshkallëzim për sa i përket pra lidhjes që ka me zhvillimin ekonomik të çdo qarku, çdo rrethi. E njëta gjë vlen edhe për pagat minimale, dhe paga minimale mund të përshkallëzohet. Nëse për Tiranën 400 dollarshi, 40.000 lekshi është i ulët, mund të themi, 40.000 lekshi në Devoll, në Kukës, në Gjirokastër është i madh, është i lartër. Pra, përshkallëzimi i pothuajse çdo ndërhyrje për sa i përket taksave, tatimeve, do ishte shumë, mendoj, zhvillues dhe interesant për sa i përket zhvillimit në përgjithësi në Shqipëri. Pra, përshkallëzimi është një element ose një tool, një mekanizëm i cili do mundohet të mos shpopullonte rrethet jashtë Tiranës. Ju gjykoni që masa aktualisht e vendosur e pagës minimale e bën të vështirë? Sigurisht. Dhe njëherë, një pagë minimale 40.000 lekë në Devoll ka tjetër kosto të biznesi për një pagë minimale që është në Tiranë, apo jo? Sepse kemi të bëjmë me tjera kosto jetese, kemi bërë me tjera dhe kostot përgjithësi të jetesës. Po, kjo mund tjetë një politik që i leverdis biznesit, por nga nga tjetër nuk ju shërben qytetarve. Kjo do të bënte që të mos kishte lëvizje demografike të brëndshme brënda nga rrethet në drejtim të Tiranës dhe shumë prej tyre nga rrethet në drejtim jashtë vendit. Por mendoj që kjo është një mekanizëm i cili mund të influenconte pozitivisht në politikat përsa i përket fuqisë punëtore. Pasaj kemi dhe faktor shumë të tjerë, pra nuk është vetëm faktori financiar, kemi të bëjmë edhe me faktor, po shpopullohet për largohet dhe doktori nga rrethet. Pra futemi të sistemi shëndetësor, kemi mungesa të
të specialistëve nëpër rrethe, për sa i përket sistemit shëndetësor. Kemi largim të mësuesve, kemi probleme me sistemin arsimor, për sa i përket fëmijëve, të cilët janë jashtë Tiranës. Ndërkohë, e kundërta po ndodhë me, nëse kemi klasa, gjysmë klasa jashtë rretheve, kemi klasa të mbi populluara në Tiranë. Pra mendoj që ka shumë element ku mund të ndërhyet për sa i përket rregullimit të fuqisë punëtore, pa folur këtu për të themi një përmirësim të përgjithshëm të bërit atraktiv të qenurit dhe të jetuarit në Shqipëri. Mos harojmë kufit po thuaj se janë hapur, fuqia punëtore është po thuaj se e lirë të emigrojë në çdo drejtim, në Evropë apo dhe në përbot, dhe kjo e ka bërë që tregu i punës së Shqipërisë të hapet dhe të përballet, ketë konkurencë shumë të fortë jashtë vendit. Dhe fuqia punëtore tani është e lirë dhe mund të lëvizi. Në këtë drejtim duhet parë që të bëhet sa më atraktiv dhe të jetuarit këtu në Shqipëri, të punuarit në Shqipëri, ku kemi dhe elementet e sistemeve shëndetësor dhe arsimor të cilët janë... Pra, kërkohet të ndërmerren politikat të një spektri më të gjërë. Sigurisht. Pra, dhe më gjithë përfshirëse, për të ndalur këtë si fenomen, pra, eksodin e largimeve në masë. Por, këtu kam përshtypjen dhe ajo ideja e pagës, ju thoni paga minimale të jetë kategorizuar, e diferencuar, pra të mos jetë e njëjtë si për Tiranën, ashtu edhe për qytetet që janë në veri apo në jug të vendit. Por kjo nuk i motivon punonjësit. Kjo bën efektin e kundërt, pra një pagë më e ulët mund t'i shërbej biznesit, sepse nuk rrit barrën për biznesi, por nga ana tjetër dekurajon qytetarët dhe kjo çon në situatën ku jemi aktualisht që janë gati 10.7% e personave apo e qytetarëve të papunë. Çka do thotë, është i pamundur aksesi në tregun e punës. Edhe kjo edhe për faktin e thjesht të këtyre rrogave që nganjëherë mbeten në kufin të rrogave modeste, pra të minimumit jetik. Edhe njëherë, ne po flasim nga cila pikpamje. Pra pagë e ulët, 40.000 lekë në përrethe, sigurisht që nuk është pagë shumë e lartër, por aty ka patur të themi fason, tekstil, këpucë, të cilët kanë funksionuar deri diku. Normal, pagën duhet ta ngrej biznesi dhe jo VKM-ja e cila rrit pagën minimale në përmjet ligjeve. Por, edhe një pagë minimale, nëse kalkulojmë që ne kemi një pagë mesatare afërsisht për momentin $600 në muaj? Po, 600 e pak. Nëse paga minimale shkon diku në 70% të pagës mesatare, deri diku ne shikojmë edhe ndërhyrjet mirëfillt në ekonomi, pra në vendosjen e pagave, nëse më kuptoni. Pra nëse shohim jashtë Shqipërisë çfarë raporti ka paga minimale me pagën mesatare, baza e pagës, ose të themi, përparësia që do kishte paga minimale dhe çfarë efekte duhet të kishte, ishte që të në një treg aktor të ndryshëm, të cilët kanë mbetur themi mbrapa me zhvillimin e tyre ekonomik, t'ju jepet një dorë në kuptimin social. Pra ti përqasësh ata me shumën, me pjesën tjetër, me masën tjetër, të cilët fitojnë shumë më shumë. Por kjo masë nuk duhet jetë nëse ne për shembull pati gati një impakt për 170.000 punojnë, si shbesoj rritja e pagës minimale, që në përqindje është një shumë e madhe, përsa i përket fuqisë punëtore që u prek nga rritja e pagës minimale. Pra, çfarë duhet të them është që paga minimale nuk duhet t'i afrohet kaq shumë pagës mesatare, sepse dhe njëherë është ndërhyrje e pastër në ekonomi. Duhet që të zhvillohet ekonomia dhe pasaj të marrësh dhe t'ju japësh një dorë sociale aktorve të ndryshëm që kanë ngelur pas. Por jo që të ketë një masivitet kaq të madh që të shtyhet, të themi, të vendoset paga minimale, pasi influencon në efekt zinxhirë në të gjitha në rritjen e pagës mesatare, e cila në përrethe mund të kemi dhe largimet të popullatës, pasi bizneset i mbyllin ato, nuk janë më interesante, fuqia e lirë punëtore, dhe ai kontingjent punonjësish që punonte me, themi, me 36.000 lekëshin, është kontingjent ose për Tiranën ose për jashtë. Mendoni që ka pasur pasoja nga rritja e pagës minimale? Pra që do thotë ka pasur biznesët të cilët kanë mbyllur aktivitetin e tyre të gjithë. Por sigurisht ka nevojë për studim.
Mendoj që ka nevoj për një studim, por mendoj që po, ka pasur efekt lëvizjes edhe sepse në mos gaboj, pati ndryshime të pagës minimale, 3 herë brënda në harkun e një viti. Për momentin, ne kemi këtë fakt që paga minimale është $400 dhe paga mesatare është $600. Nëse krasojmë të themi me vëndet tjera, pra aty ku duhet jetë vërtet efekti mirëfillt i pagës minimale është t'i api dorën sociale të shtetit aktorve të ndryshim që kanë ngelur pas në zhvillimin e tyre, pra në suportin e tyre ekonomik. Nuk është ideja që të rrisësh në masë të madhe, në përqindje përsa i përket Shqipërisë, të rritësh në masë të madhe rrogat. Kjo sjell edhe ndërhyrje në tregun e lirë në rastin konkret tregun e punës. Ndërkohë, politika e qeverisë për të rritur pra nivelin e pagës mesatare në 900 euro, mendon që do t'i penalizoj edhe më tepër si përmarjet? Penalizim për? Fakti që do t'ket një rritje të mëtejshme të pagës mesatare për të rritur në nivelin, në kufirin e 900 eurove, paga mesatare? Mendoj që do ketë një shtyrje të paktën nga pikpamja e biznesit do ketë një tendencë për të rritur pagat edhe biznesi, pasi do jetë një konkurencë e brëndshme, kush do marë fuqin punëtore të kualifikuar dhe sa paguhet, por gjithsesi në çdo drejtim mendoj që është akoma mbrapa rritja e përsa i përket rritjes së pagës mesatare, thjesht duke rritur rrogat në administratë. Do ketë një konkurencë të brëndshme, bizneset caktuara mund ta prekin këtë lloj ndryshimi, mund të kenë edhe lëvizje të fuqisë punëtore, por besoj që është pozitive e gjitha, pasi do jetë tendenca për të rritur dhe biznesi rrogat, për të patur fuqinë më të kualifikuar, se që mund të jetë. Pra, janë në konkurencë me njëri tjetrin, biznesi dhe shteti, dhe do të sjellë konkurenca sjellë gjithmonë produkt pozitiv. E qartë. Zoti Mankollari, unë ju falenderoj, kënaqësi që ishit me ne në këtë hapësirë të intervistës. Faleminderit e ju për ftesën. Diskutuam mbi investimet gjermane në Shqipëri, por edhe nismat e qeverisë sa i takon në rritjes së taksës për banesat apo edhe për sigurimin e këtyre të fundit nga tërmeti. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare dhe do të rikthehemi në pjesën e dytë.